A Egli tha ko vajzë për shpi, në Big Brother po rrin me shpi. E ka shku Gjesti me i qu buken, Rozana Radi i ka pre rrugen. I ku po shkon bre djalo i ri, a ke mene, a ke sy. A ke sy ku i ki, a i ki ballë. A je lopë, a je budall. E mas... Me ti djalë këtë fjalë, që a kam thonë, që a kam tregu, e. O zotë shkita unë. O idiot. O idiot. Edhe jashtë më mbrapa Rozana. Ja ka pre udhën, ka hi n'treshe. E të këshy që u mes neve. Se në s'le rahata, se jashtë as mrena. Aj, qysh na ka kop neve i kop zemra. A qysh na ndau për na ka sa ka tu e. Një kom atje e një kom këtu e. S'po mune me gjetë, bre, s'po mune më zika jem. E, s'ka dasht Egli bab mirë. E, edhe thësha bie graj shkollës. Shë, s'ka dasht, po, po do veç mu përla me mu, po do veç me mu gjujt, po do veç sene të këqija, mu më këthi kund, se tash tu i shkon me mbretin Muharrem Ahmetin.